Let's light it up, let's light it up until our hearts catch fire. Then show the world a burning light that never shines so bright. Vajza e një politikani dhe motra e një këngëtari e të njohur. Kjo është Bora Kogdhima, e cila edhe pse vetëm 26 vjeç ka shumë ambicie për të arritur majet më të larta në fushën e dizajnit. The hunger satisfied. Fillimisht ka hasur në kundërshtimin e familjes, por më pas jo. Madje rëfen se babai i saj, Koçë Kogdhima, ndihet krenar kur dëgjon vlerësimet për punën e vajzës së tij. Fusha e dizajnit është shumë e panjohur edhe për familjen time fillimisht dhe tingëllonte si një gjë shumë e huaj, nuk e kuptonin si do zhvillohej, ku do shkoj, ku fillon e tjera. Plus që unë sa po arrija diplomimin tim dhe si papritur kështu çfarë ndodhi. Mirë po, kur e kuptuan pasionin tim, tani që dhe në tavolinën e të miqve dhe kudo që ne takohemi, e ndjejnë që i pëlqen fakti që do ma bësh një kështu, më thonë zonja në tavolinën, do ma bësh një ashtu dhe babi gëzohet, e shoh që i urt po. Buzqesh. Savazh është emri i zgjedhur për ateljen e saj dhe arsyet janë dy. Savazh Savage është egërësirë. Emri është zgjedhur kryesisht nga qëpërimet tona vijnë nga zëmshembull Kashmiri, që është një dhi, zona e qafës së dhis, nga Moeri, që është një dele kaçurelse, nga peliçe që vijnë nga kafshë direkt. Ne jemi vetëm ja punëtori që kemi peliçe të disa llojeve, mund të shikojmë të ekspozuara dhe të filmuara. Kemi çinçila, që është një kafshë shumë e vogël, një mbretës fetikisht, një miu i vogël, po me qime shumë të gjatë dhe shumë të vyer, duke qenë se duhen shumë çinçila që të bashkohen për të bërë një copë tër. Ne përdorim çakall, kemi gjarpër, lemp, që është shingji, dhe disa materiale tjera që bërojnë nga kafsha. Arsyeja tjetër është se kur unë kam qenë vogël, të gjithë më thrisnin në gërsirë. Duke qenë se mësova shumë emrin, filloi të më pëlqente dikur. Bora e dashuron punën e saj dhe çdo gjë e bën me pasion. E diplomuar në Vienë për media dhe biznes, rëfen se dëshira për dizajnin i ka lindur që në moshë të vogël. Personalisht e kam dashur gjithmonë dizajnin, që e vogël me mend veten time që gjatë kohës këtë bëja, fillimisht e bëja me kukllat, pastaj e bëja me shoqet, pastaj me motrat. Dhe për gjithë këtë kohë kam ushtruar ato duart e mia të fshehura kudo. Ne jemi shumë të fokusuar në punën e dorës, gjë që mua më ka pëlqyer gjithmonë që në fëmirin time, duke qenë që jam rritur nga gjyshja ime. Ateljen e saj do ta inaugurojë në muajin dhjetor dhe thuaj se çdo gjë është gati. Dyqani që ne kemi zbatuar është pothuajse i gjithë i bërë në bazë fantazisë time. Dhe mobiljet janë të dizajnuara nga mua. Jam shumë e kënaqur me çka ka dalë deri tani. Tash nuk do të pëlqente të prisja ka gjatë për zbatimin, po do duroj çfarë të jetë derisa të jetë në formën që unë kam dashur gjithmonë. Çdo ide të momentit e hedh në letër, në çdo moment dhe kudo të ndodhet. Zakonisht funksionon kështu. Prit se merdi. Në më lapsin ku e kam letrën, që kështu ose shoferi im është duke vrapuar mas ne, ose është asistentja ime. Nuk pres gjatë, në që ose pres gjatë, fillon plogështosh. Bora dizenjon veshje për fëmijë, kostume për meshkuj, peliçe për femra, fustane, xhaketa dhe fustane në usërie. Çdo gjë është e punuar me dorë. Stafi i ateljes, i cili është mjaft i specializuar, ndjek me holësi çdo detaj të veshjes së dizenjuar nga Bora dhe madje mund të japin edhe idetë e tyre gjatë shqepjes së veshjes. Shqipëria momentalisht ka mjaft stilistë të cilat janë të njohura në fushën e modës, por edhe pse e re në moshë dhe profesion, është stili i veçantë ajo çfarë dallon Bora Kogdhima. Nuk ndihet të kërcënuar nga kolegët e saj, pasi mendon se nëse bashkë punon mund të dalë një produkt i ri. Nuk kam rival. Nuk do kem kurrë rival. As këtu dhe as aty. Nëse do ketë dikush stilin e tij, nuk ka rival, sepse një person që vjen si kreator, pra fashion designer, jo thjesht stilist, stilist është modelist, ndryshe thënë, kurse fashion designer është kreator. Një kreator ka botën e vetë, dhe duke qenë që ka botën e vetë, e një atë, do atë, edhe mban gjallë me kreativitet, nuk ka pse të ndihet as si konkuruar, as si shqetësuar përkundrazi.
Edhe pse është motra e këngëtares Besa Kokdhima, Bura pohon faktin se jo të gjithë klientët e saj përkasin botës së muzikës. Un kam botën time, un kam jetën time dhe un kam klientët e mi. Edhe njerëzit që kanë qejf kreativitetin, njerëzit që janë mendje hapur, un i dua vetë gëzueshëm, më pëlqen energjia pozitive. Në muajin dhjetor në zonën e Ish-Bllokut, Bura Kokdhima do të hap ateljen e saj. Por jo çdo gjë ka në mendje ta lë brenda kufive të Shqipërisë. Synimi i saj janë skenat europiane. Intervista për Ora News është e para që Bura Kokdhima jep. Pasi gjithnjëri ka shmangur mediat me një buzëqeshje edhe arsyen ajo e shpjegon. Për Ora News-in kam një respekt vjetër se më ka mbështetur që në fillimet e fare të mia.